Nga raporti i fundit deri në orën 15:00 të 25 marsit 2020 u testuan mostrat e 245 individëve, 81 prej të cilëve ishin pozitiv dhe 164 negativ ndaj virusit korona. Deri në ora 15 të 24 marsit 2020, gjithsej 1161 persona u testuan në laboratorin kombëtar të referimit të Institutit Torlak, të, të cilët i kanë plotësuar kriteret e përcaktimit të rastit. Pacientët me pasqyrë më të lehtë klinike të virusit Corona tani do të strehohen në panajër, njoftoi doktor Predrag Kon në një konferencë shtypi sot. Këta do të jenë personat për të cilët deri më tani është siguruar izolimi i shtëpiak, por jo edhe për ata që janë në vet izolim, sikurse ata që nuk kanë treguar simptoma të virusit, por që kanë hyrë në Serbi pas mbylljes së kufive.